Mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën e demit. Atëherë, çfarë duket rezervuar kjo javë për ju, shenjë dashur e demit? Mesazhe. Pra, me sa duket kjo javë nis me mesazhe. Janë mesazhe të çfarë do lloj, të çfarë do lloj tipi, më tepër lidhen me jetën dhe çështje praktike. Për shembull, marr një lajm për një aplikim pune që mund të ke marrë. Dua të zgjidh një çështje praktike që ka lidhje me çfarë do lloj gjëje, me pagesa, me detyrime që kam, me kontrata që mund të kem mbyllur, kontratë televizori për shembull ose kontratë kompanie telefonike, gjëra të tilla, domethënë nisim nga këto dhe më pas kalojmë edhe më në gjëra më specifike, si për shembull sikur se tash një kontratë pune, për një aplikim që mund të kem bërë, një lajm që më vjen nga një person që e pres të më lajmëroj. Pra lajme në vija të përgjithshme. Dita e hënë është plot me lajme për ju, lajme të gjithanshme. Të gjithanshme dhe të mos harrojmë të themi që datën 20 Merkuri kalon retrograd. Kthehet retrograd dhe nuk ju favorizon më përse i përket çështjeve të cilat që po ju them tani. Kështu që mundohuni të shfrytëzoni datat deri para asaj 20. Pse? Sepse pastaj gjërat ngecin. Kështu që nëse keni korrespondencë për të nisur, nëse keni emaile për të nisur, nëse keni një kërkesë për të bërë, nëse keni një kontratë për të firmosur, apo por prisni një përgjigje të caktuar, atëherë ky është momenti para datës 20, se pastaj gjërat fillojnë edhe ngecin. Dhe për gjëra të tilla, shfrytëzoni shumë mirë ditën e hënë. Okej, ditën e martë tani. Ditën e martë po ndiheni se jeni të lodhur, nuk po ndiheni sikur po harxhoni shumë nga energjitë tuaja në një çështje, mos ta marrim konkretisht ambient pune, por në një çështje e cila nuk po ju ecën ashtu sikur se ju prisni se do të shkonte. Kështu që jeni të lodhur sigurisht, ju sikur se tash ndiheni pa energji dhe të përdorur edhe në raste të caktuara, nuk ndiheni mirë në ambientin e punës ku punoni aktualisht, gjëja e parë që duhet thënë, ndjeni se po jepni më shumë dhe po merrni shumë më pak, por dhe për një çështje të caktuar, që ka lidhje ndoshta me jetën tuaj sentimentale ose me çështje familjare ku ju po përpiqeni të bëni maksimumin për t'ia dalë dhe nuk po shikoni rezultat, edhe këtu e shikoj që të pa kënaqur jeni. Do me thonë dita e martë ju sjell, ju vjen me lodhje, po dhe ju tregon se ku çalojnë punët. Ku çalojnë punët dhe pse dhe a ja vlen të vazhdoni me po të njëjtat situata. Kështu që është shumë e rëndësishme kjo që po themi tani. Për sa i përket të Mërkurës, ka momenti për të marrë vendime të rëndësishme, madje mund të ketë kaluar momenti. Madje mund të ndjeni edhe se ju shumë kohë më para duhet të kishit marrë vendime të rëndësishme për jetën tuaj dhe kjo ka lidhje me gjithçka. Do të thonë, ky lexim që un po bëj për këtë javë, më sa po shikoj, nuk fokusohet në gjëra specifike sepse gjërat janë shumë të përgjithshme. Do të thotë që gjithçka ju bezdis, gjithçka keni nuk ju realizon, nuk ndjeni të plotësuar, ka ndryshime që doni të bëni në jetën tuaj dhe ndjeni se ka pikërisht tani momenti, duke kuptuar gjithmonë se ka pas momente plot të tjera që kanë ikur dëm. Atëherë nuk doni më të humbisni kohë, jeni gati për të marrë vendime të rëndësishme, jeni gati për të vazhduar përpara, jeni thjesht gati për gjithçka që prisni që të vi apo gjithçka që duhet të largohet nga jeta juaj. Pra ju gjen momenti të gatshëm për çfarë do gjëje. Ndryshim le të jetë, pa le të jetë çfarë të doj. Këtë pari unë të kuptoj, ditën e mërkurë, kjo është dita, ose kjo është natyra e ditës së mërkurë për ju. Ditën e enjte tani, ditën e enjte, kjo është letra juaj. Unë nuk e di pse këtë letër e kam lidhur gjithmonë me shenjën tuaj. Këto janë letra që nuk kanë shenja, me thëmë të drejtë, nuk i referohen një shenjë të caktuar, por kjo mua nuk e di pse më çon gjithmonë në shenjën e demit si letër. Pse? Sepse është ajo letra ku demi ka një tipar, demi kur është i lodhur, kur nuk do të marri vendime në vija të përgjithshme, tërhiqet. Tërhiqet në botën e vet, do qetësinë e vet, do të rikuperoj në mënyrën se si ai mendon se rikuperohet. Largohet, mbyll telefona, humbet, nuk e gjen më njerëj, nuk e kontakton dot më njerëj, ama kur kthehet, i ka shumë të qarta mendimet dhe di shumë qartë se çfarë duhet të bëj me jetën e vet. Kështu që deri ditën e mërkurë, e shikoj që jeni, si ta thuash, të lodhur nga gjithçka. Dhe e kuptoni që ka ardhur ai momenti pikërisht për cilin po flas, ju doni të tërhiqeni. Ka ardhur momenti ju të shikoni gjërat sipas këndvështrimit tuaj. Ditën e enjte, pasi e keni marrë këtë lloj, pasi keni bërë këtë lloj reflektimi, jeni gati të vazhdoni përpara, por që kësaj here e keni vendosur që nuk do mbështeteni më tek askush.
Pra, nuk doni ndihmën e askujt, nuk doni mbështetjen e askujt, vetë jeni të sigur të vetën tuaj se mund t'ja dilni, e ndjeni dhe vetë se jeni fitimtar, pa një surende, do me thënë, beteja, apo puna, apo iniciativa, apo çfarë do që keni në mendje për të bërë, rëndësi ka që jeni rikuperuar. Brënda këti momenti, sigur që keni, doni apo zoni ju, mbështetje dhe ndim do të keni, fati ka për të qënë me anën tuaj, dhe ajo që ka rëndësi është që tani thjesht më në fund e dini se kush jeni dhe çfarë kërkoni realisht të realizoni. Ditën e enjte, ditën e premte tani, ditën e premte keni hapur syt më në fund dhe e dini shumë mirë se çfarë po ndodh. Nuk pranoni më, do të thënë rebeloheni që ditën e premte. Pse rebeloheni? Sepse duket sikur deri ditën e enjte keni jetuar në një botë ose ditën e mërkur, keni jetuar në një botë të gënjeshtërt. Në një botë që nuk ishte bota që ju përshtatet juve. Keni bërë atë çka të tjerët kanë dashur, por s'keni bërë kur atë që ishte më e mira për ju, kështu që ditën e premte edhe ju revoltoheni, edhe ju bëni atë revolucionin tuaj duke mos pranuar më asnjë lloj dhe asnjë formë autoriteti nga askush që sillet autoritar kundrejt jush, kujdes në ambientin e punës, sepse këtu edhe mund t'ju krijojë një farë problemi, okay? Duke qenë se ju rebeloheni dhe ju i shikoni gjëra ndryshe në kuptimin që po pse unë duhet ta bëj kështu, ndërkohë që ti e bën ndryshe, përse ti mua më thua bëje kështu kur ti nuk e bën si më thua mua që ta bëj diçka. Shoqëria, gjithçka që ka në shoqërinë tuaj që nuk shkon, do e vini re pikërisht tani dhe nuk do ju pëlqej ajo që do vini re. Dhe fillojnë të tronditë të mëdha brenda ambientit familjar, ku këtu duket shumë mirë se kush e ka hierarkinë, kush kryeson, nëse e bën mirë punën e vet ashtu sikur se duhet, apo mos ndoshta jeni ju ata që fit tani duhet të merrni drejtimin e familjes në duart tuaja. Kështu që sido që të jetë kjo shtetra e zgjimit, kjo shtetra që filloni dhe vini në diskutim çfarë do të gjë që e kishit si të shenjtë më përpara në lidhje me parimet, me blerat, me të tilla gjëra. Pra, tani shikoni gjërat ndryshe. Tani zbuloni një të vërtetë që është e juaja dhe me sa duket i vendosni ju rregullat e lojës prej këtej e në vazhdim. Pra, merrni situatën vetë në duart tuaja. Edhe normali janë të lidhura gjërat dhe vendosni ditën e shtunë të bëni një ndryshim shumë të madh në jetën tuaj. Pra, e përpunoni me sa duket këtë situatë gjatë gjithë javës dhe vendosni të bëni vërtet ndryshime të mëdha ditën ose bëheni gati për një ndryshim të madh që e dini që është i paevitueshëm në jetën tuaj ditën e shtunë. Okej, okay? Kjo mund të jetë një ndryshim ambient pune, në jetën tuaj familjare nuk e di se çfarë vendimesh do të merrni, në jetën tuaj personale po ashtu, në lidhje me financat. Nuk ka lidhje me financat, kjo sa ka lidhje me marrëdhëniet dhe me jetën tuaj në vija të përgjithshme ose me cilësinë e jetës që bëni, dhe këtu përfshihet edhe puna sigurisht, edhe profesioni që keni, kështu që ndryshimet e mëdha vijnë pikërisht brenda këtyre sektorëve ose fushave. Aty kuptoni se duhet të bëni një farë ndryshimi. Dhe ditën e diel pastaj themi se ju zë përsëri nostalgjia, për shumë nostalgjik pra me sa duke do të jeni ditën e diel, sidomos ju që kërkoni ende kthimin e një personi, jeni të detyruar të vazhdoni përpara, por akoma e ndjeni prezencën e një personi në jetën tuaj, do të thënë akoma e keni në shpirt një person, një situatë, një çfarëdo lloj gjëje qoftë që nuk e ishni dot nga mendja juaj. Pra shumë nostalgjik ju shoh ditën e diel, sido që të jetë, mirë, normale është kur jemi në faza ndryshimesh të mëdha, është normale që në momentet caktuara të ndihemi nostalgjik apo jo. Sido që të jetë, në vija të përgjithshme jeni sikurse tash në një udhkrysh, jeni ju ata që vendosni të armën tuaj, jeni ju ata që e dini se çfarë duhet bërë prej këtej e në vazhdim. Shumë disfata keni pas, por tani e kuptoni se drejtimi i jetës tuaj varet totalisht dhe plotësisht nga ju. Në varësi të vendimeve që do të merrni, do të përcaktohet dhe ardhmja juaj. Gjatë kësaj faze favorizohen lëvizjet në punë, favorizohen shpërnguljet me banes, çfarë do gjë që mund të ketë të bëjë me një udhëtim pune duket se ju del mirë. Okej, po që në vija të përgjithshme shikoj të vendosur. Okej, ju shikoj të vendosur. Mundohuni thjesht që në shtëpi, në ambientin e shtëpisë, në ambientin e familjes të mos jeni shumë, si ta them, jo autoritar, por mos tregoni me arrogancë ose keni një gjë të keqe ju ndonjëherë, dukeni prepotent. Doni ta ulni tjetrin. Doni nuk pëlqen të tregoni se tjetri vlen po aq sa ju, ose nëse ju ndjeni paksa më të
në vlerësuar ose nuk e di, nëse tjetri